Analisti i njohur zbulon paranojën e Ramës pas investigimi të Rai 3, është i shqetësuar. Analisti Akim Baci, ftuar në një studio televizive, komentoi investigimin e televizionit italian Rai 3, ku sipas tij Rama reagoi ndaj investigimit të medias italiane, pasi intereson më së tepërmi imazhi jashtë vendit sesa shqiptarët të cilët i qeverisë. Për Bacin, Rama po ashtu është i shqetësuar pasi mediat e huaja nuk i kontrollon dot. Normalisht që Edi Rama është i shqetësuar për shkrimin e Rai 3 pasi tashmë për qeverisjen e tij shkruajnë mediat ndërkombëtare. Rai 3 nuk u tërhoq, por madje ka thënë se do të vazhdojë akoma me investigime. Rama u shqetësua sepse nuk është lajm në mahallën tonë dhe për më tepër nuk ka në zotërim mediat e huaja. Edi Rama refuzon të përgjigjet për akuzat në Shqipëri, ndërsa duket se është interesuar për partnerët ndërkombëtar. Duket se Rama nuk ka interes për shqiptarët, por për ndërkombëtarët, nuk ka kërkesë llogarie në parlament, nuk ka kërkesë llogarie në parti. Rama ka të njëjtin strategji si Enver Hoxha, që mendohet se ky është i miri e të tjerët nuk qenë kanë të mirë.